Ministre e Zhvillimit Urban Eglantina Gjermeni është shoqëruar nga deputetja Evis Kushi, ka mbajtur një leksion të hapur me studentët e Fakultetit Ekonomik të Universitetit Aleksandër Xhuvani. Tema e këtij leksioni ka qenë zhvillimi urban, një rrugëtim bashkë me qytetarët. Fjalën e hapjes në këtë konferencë ka mbajtur dekania e Fakultetit Ekonomik, zonja Imelda Sejdini. Ministre e Gjermeni bëri një retrospektiv të zhvillimit urban që kishte vendi, ku në pushtet erdhi Partia Socialiste. Ministri renditi disa nga reformat e ndërmarra për t'i dhënë fund kaosit të zhvillimit urban dhe ndërtimeve pa leje. Gjithë pyesin në fakt ka një Ministri Zhvillimi Urban, cila është fusha me cilën merr. Dhe ajo që dua të theksoj dhe dua të ndaj sot me ju është si e gjetëm Shqipërinë në 2013 për sa i përket zhvillimit të territorit, zhvillimit urban në përgjithësi, çfarë është bërë në këto vite, si kemi punuar në fushën e planifikimit në nivel kombëtar, në nivel vendor, çfarë impakti ka kjo në zhvillimin ekonomik dhe social të jetës së qytetarëve, qoftë kuadri kombëtar ligjor për sa i përket planifikimit, qoftë edhe çfarë është bërë në fushën e planifikimit, që është hapi i parë për një zhvillim ekonomik dhe social të qëndrueshëm. Komponenti tjetër për cilin do flas është rilindja urbane, edhe me krenari që nuk ka qytet në Shqipëri, nuk ka bashki që mos jetë prekur, apo ku rilindja urbane të mos ketë dhënë impaktin e saj, duke ndryshuar fizionominë e qyteteve, duke pasur një impakt në zhvillimin ekonomik, duke filluar nga qendrat e qyteteve, por edhe në periferi, si janë zhvilluar këto qendra dhe si kanë ndikuar në ndryshimin e jetës së qytetarëve, duke ju dhënë më shumë hapësira publike, duke ju dhënë më shumë mundësi për zhvillimin e biznesit. Mesazhi tjetër që dua t'jap është që të gjitha këto procese kanë ndodhur në një proces konsultimi, bashkëpunimi me të gjithë qytetarët dhe me të gjitha grupet e interesit. Asnjëherë nuk mund të themi që çdo gjë në Shqipëri ndryshon vetëm nga politika apo vetëm nga qeveria. Të gjitha proceset, qofshin planifikuese, qofshin sa i përket zhvillimit urban, qofshin ato projekte të rilindjes urbane, janë frut i bashkëpunimit të disa aktorëve. Qeveria, që financon, që asiston, bashkia, stafet e bashkisë, grupet e qytetarëve, biznesi, universitetet, shoqëria civile. Dhe këtë mesazh patjetër do ta ilustroj edhe përmes prezantimit që do të bëj me juve. Që nga momenti që kam qenë pedagoge e kam pëlqyer shumë metodën interaktive të bashkëbisedimit me studentët dhe patjetër munduam që ta realizoj atë edhe më ndihmon edhe në punën time me stafin, por edhe në bashkëbisedimet që bëj me studentët. Si e filluam punën ne si Ministria e Zhvillimit Urban. Besoj e dini që është Ministria më e madhe në Shqipëri, është krijuar vetëm në 2013, pra ka hyrë në vitin e 4 të lindjes, sepse ka qenë një nga prioritetet e qeverisë që vërtet zhvillimi urban të jetë një zhvillim që të jetë sa më i qëndrueshëm, që të ndikoj cilësisht në përmirësimin e jetës së qytetarëve dhe të ketë një përqasje krejt tjetër, vizionare dhe afatgjatë. E dua të theksoj si e filluam. Në shtator 2013, në fakt, qeveria filloi punën e saj. Në gusht kemi bërë një konferencë me ekspert, arkitekt, urbanist, planifikues, e quajtur Shqipëria e gjeneratës tjetër. I solëm nga vende të ndryshme, Europës edhe më gjërë, pikërisht për të parë si është situata urbane në Shqipëri, si mund ta ndryshojmë atë, çfarë modelesh, përvojash pozitive kishim nga vende të tjera të zhvilluar dhe si mund t'i përshtasnim ato në Shqipëri. E theksoj ekspert, planifikues, arkitekt të huaj edhe vendas që ishim bashkë. Diskutime dhe debatet ishin të ndryshme dhe vërtet them që aty e pati zanafillën e gjithë puna e ministrisë. Kërkuan vërtet që territori, si një tërësi burimesh të fundme, që të gjithë i kemi në një hapësirë të caktuar, ta trajtoni më me dashuri, ta trajtoni më me kujdes, duke
duke menduar që të gjitha burimet apo resurset që ka janë të fundme. Duhet patjetër që të mirë mbahen, të mirë trajtohen, që edhe fëmijët tanë, edhe brezat që do të vinë, të jetojnë në ambient të shëndetshëm. Pra zhvillimi tjetër, i kontrolluar dhe i qëndrueshëm. Mëtej, në fjalën e saj, ministria foli edhe për planet e përgjithshme vendore të bashkive dhe rëndësinë e tyre për zhvillimin e bashkive të reja, ndërkohë takimi me studentët ka vijuar në formën e një bashkëbisedimi.